tjetër se ide s'kam ku janë, a janë shtëpi, a janë arenë, që kanë arenë ca. Okej. Shkojmë atje. Ku jeni më? Nuk ju shikoj, ku jeni? Ku, ne apo ata? Ju më, kush, ku, një pjesë ku ka shkuar? Një pjesë... Në pru. Adi shkoi se u bë xheloz për Po, masazhatorët. për masazhatorët, e pash, po. Edhe këta të tjerët nga Gocat po gëzimi, lahen. nga Kemi gëzimi dy i madh i goca që po buxhetit. lahen. Keni dy goca që po lahen dhe jeni ju pastaj. Po. Eksakt. Okej, Na mirë. shkret kena meti to. Okej, atëherë unë po ju përshëndes, duke ju uruar të kaloni sa më bukur në ditën të vijim. Ju përqafoj fort nga studio, takohemi të neve juve. premten. Natën! Bubudina, bubudina, poç, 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 poç. Natën. Përshëndes të gjitha ata që i duam dhe që më duan. Ku mbarë. Të heq këtë je. Ju lutem më dërgoni tek Moza dhe tek Ermiona. Ju lutem. Shkojmë tek Moza. Ermiona, shkojmë te Moza. Tani, unë nuk dua t'ju prish këtë masazhin, se jam e sigurt që po kënaqeni, por Jona dhe Moza, dy masazhatorët tuaj, janë në fakt dy konkurrentët e rinj të fermës VIP! DJ Pujaka dhe Ervini! Fare, dhe i thash të qëndro. Kam 19 vjetë. Kam 20 vjetë që vit të punë. Ku mbëj? Po se një asë vetë, hera thash të ndihmoj aty.